mira janë të Allahut subhanahu wa ta'ala, të cilat gjenden në librin e tij famëlart Kur'anin. E udhëzimi më i mirë, lutjet, duat, adhurimet më të mira, të sakta, të vërteta dhe të pranuara janë ato të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe veprat më të këqija, të kota dhe të sherrit janë në Islam ato të shpikurat, të cilat i shpikin muslimanët. Pastaj i konsiderojnë pjesë të fesë islame dhe me ta përpiqen që ta adhurojnë Allahun xhelle shanuhu. Por veprat të tilla janë risi dhe bidate, Allahu ato nuk i pranon, dhe secilin ato nga Allahu xhelle shanuhu e largojnë, e ato çojnë në humbje. E më pastaj humbja çon në zjarrin e xhehenemit, Allahu të gjithëve nga ai na mbroft. Vëllezër të dashur në Islam, së pari këshilloj veten time, pastaj edhe juve, me atë e cila është më e mirja, më madhështoria, është devotshmëria ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe filloj me atë e cila është më e mira dhe më e sakta, ku Allahu xhelle shanuhu në Kur'an thot: "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha", ka fituar dhe është fitimtar i qartë ai i cili e ka pastruar zemrën, nefsin e tij nga çdo e keqe, nga çdo sëmundje e ulët. Wa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, ai i cili zemrën e tij e ka mbushur me gjëra të këqija dhe të liga, ai është i humburi dhe ai është i dështuari. Me një hadith profeti jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të cilin hadith e ka nxjerrë Abu Dawudi, Imam Ahmedi, po ashtu edhe Tirmidhiu, për pak tekstin më ndryshe, nga Abu Dharri radiallahu ta'ala anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'mini yawmal qiyamati min khuluqin hasan, wa inna Allaha yubghidul fahishal badhi'." Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka diçka që mund të peshone ditën e gjykimit më shumë dhe më rënd në peshorën e besimtarit, nuk mund të ketë diçka tjetër më shumë se sa morali dhe edukata e mirë e tija. E Allahu i uren ato njerëz që flasin fjalë të këqija, fjalë të nditura dhe fjalë të fllihta. Vëllezër të dashur në Islam, besimtari muslimani në jetën e tij, po ashtu dhe në ecje në rrugtimin e tij drejt Allahut subhanahu wa ta'ala, ai hasën dhe kalon në për shumë stacione të ndryshura. Ndalet ati, merr diçka, pastaj e vazhdon rrugën. Disa të tjera i merr dhe i zbaton, disa të tjera i shikon, e pastaj i ignoron dhe përsëri e vazhdon rrugën. Por është një stacion, nëse prej ati nuk merr pa marrë parasysh ku të arine, e ka obligim që të kthehet përsëri te ai stacioni, të ndalet, të pajiset me atë që duhet ta merr, e pastaj ta vazhdon rrugtimin e tij. Dhe ajo kush është vëllezër, është ajo që ka të bënë me hutben e ditë të kësaj xumaje, edukata me Allahun subhanahu wa ta'ala. Ne edhe këtë xumë do të flasim për edukatën ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot Hasanul Basri rahimahullah: "Kana ar-rajulu la yakhruju fi adabi nafsihi sanatayn thumma sanatayn." Thot më herët besimtarët dilshin për çka? Për ta eduku veten e tyre 2 vjet të tëra, e pastaj e vazhdojshin edhe 2 vjet tjera. Çka? Me u pajisur me edukat. Sufjan Thauri rahimahullah thot: "Kana ar-rajulu la yatlubu al-ilma hatta yata'addab wa yata'abbadu qabla dhalik." Thot më herët dietarët nuk mirëshin asgjë prej diturisë, nuk fillojshin me marrë dituri para se me ndjek, me umësu me edukat, me marrë edukat, me pas etik besimtari. Nuk i takon një besimtarit me usjell vrazhd, nuk i takon një besimtarit, një musliman me usjell jo bukur, jo për hir të sive të njerëzve, pikëpari për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Shiqoni imami i Medinës çka thot. Malik ibn Anas rahimahullah
thot diçka shumë të madhe vëllezër, thot kanet ummi tuammimuni wa taqul idhhab ila rabi'ati ar-ra'y fata'allam min adabihi qabla ilmihi. Thot Anas ibn Malik, unë fëmijë isha i vogël, e nona ime ma vishte atë imam, amamen, atë qalmën, më përgatitte dhe thonë të shko, atëherë ka qenë Medine dietar Rabi'at ar-Ra'i. Shko te Rabi'at ar-Ra'i, po çka të marrish? Merr prej atij edukat para se me marr prej tij çka? Me marr dituri. Një Ruwejim rahimahullah thot, i ka thonë djalit ti, ja bunej, ij'al ilmeke milhan wa adabaka daqiqan. O djali im, e ka këshillu, bëre që dituria jote tjetë kryp, e edukatat jote çka tjetë mill. Imagjinoti buka pa kryp, a sheshishët, a mundet dikush të hane bukën pa kryp? Kush e disa i uritur me qonë, ka qitën e parë ditën, pasaj thot, me njëherë lëviz kokën gjajth majt, e qonë, buka thot s'ka kryp, e kje porositi gjalin e ti për me qenë i mirë, i pranushëm në mesin e njerëzve, li jekun ilmuke milhan wa adabuke daqiqan, le tjetë dituria jote kryp, le tjetë dituria jote kryp, kurse edukata jote tjetë çka? Tjetë mill. Thanë, dietarët kanë thonë për çështjen e edepit, ka thonë el adabu huwa islahu al-aqwali wal af'ali wal ahwal wafqa ma jaa fi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Çka do të thotë ki edep? Edukata çka do të thotë në Islam? Edukata në Islam vëllezër do të thotë përmirësimi, korrigjimi, ndryshimi, më mirë me thonë përmirësimi i kujt? I fjalëve, përmirësimi i veprave, edhe përmirësimi i situatës së njeriut, gjendjes së njeriut. Po si në bazë të kujt? Në bazë kujt ligji, kujt rregulli? Në bazë demokracisë, në bazë cilit rregull? Në bazë ateizmit, në bazë të Kuranit, në bazë fjalës së Allahut dhe sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër, nuk mund të ikim pa e cek edukatën e njerëzve më të zgjedhur dhe më të dashur të Allahut, cilët i ka përmend Allahu xhelleshanu në Kur'an. Kur'ani është plot shembull dhe plot edukat. Unë do të ceki disa prej tyre. E para me babain e të gjithë profetëve, i cili quhet Ibrahimi alayhis salam. Ibrahimi alayhis salam tregon vëllezër diçka duke përmendur shumë gjëra. Prej atyre thot: Alladhi khalaqani fa huwa yahdin, walladhi yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfin. I tregon mirësitë e Allahu xhelleshanu ndaj tij dhe thot: Alladhi khalaqani fa huwa yahdin. Allahu është ai i cili më ka kriju mu dhe ai më udhëzon mu në rrugën e drejtë. Walladhi yut'imuni wa yasqin, dhe ai i cili më ushqen dhe më jep me pi. Që pasaj çka thot? Wa idha maridtu, e kur unë të sëmurem, ai më shëron. Mirë, a nuk vjen smundja prej Allahut subhanahu wa ta'ala? Prandaj, nëse është prej njerëzve mundet ta shërojnë, por ka smundje nuk mundet askush ta shëron. Dhe Ibrahimi alayhis salam çka tha? Wa idha maridtu, e unë kur të sëmurem, Allahu më shëron. Në fillim çka tha? Ai më ka kriju, ai më jep, ai më udhëzon, ai më jep me hongër, me pije, gjitha. Kur rreth puna të smundja, nga edepi edukata nuk tha, kur ai më sëmuan, më sëmun mua kur ai, për Allahun nuk tha çka? Tregoj edep, edukat ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe ja kthej atë vetes së ti, unë kur të sëmuan, Allahu më shëron. Shiqoni vëllezër, një profet tjetër me emrin Ejub alayhis salam, më tepër se 15 vite ka qenë i sëmur. Çfarë smundje? Në shtrat nuk ka lëviz. Dhe më në fund boni një dua, thot: Wa Ejube idh nada rabbehu, Rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Dhe Ejubi kur ju drejtu Zotit të tij, Rabbi inni massani ad-durr, mu më ka qellu diçka e keqe. Meseni më ka prekur, ad-durr wa anta arhamur rahimin. Nuk tha Allah ti më ke sprovu mu,
me këtë smundje, po tha, më ka goditur mu mes, fjala mes gjuhën arabe, pak diçka, më ka kap diçka një smundje, por smundja e Ajupit nuk ishte për me përmend fjalën meseni, por nga edukata ndaj Allahut subhanahu wa taala, ai çka tha meseni, më ka prek pak një ligështi, wa anta arhamur rahimin, dhe ti je mëshiruesi më i madh, dhe ti je mëshirbërës. Një shembull tjetër vëllezër, me një profet që tregimi i tij quhet tregimi më i mirë, me Jusufin alayhis salam. Tregon Allahu xhelleshanu çka tha Jusufi. Wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Çka do të thotë kjo? Pasi që erdhi familja e Jusufit gjithë, babai i tij, e tërë familja, prej Palestine, erdhi në Egjipt, erdhi në Misër, krye qytetin e Egjiptit. E ati Jusufi, ministri i ekonomisë, erdhi babai i tij, Jakubi, me të gjithë vëllezërit, motrat, çka i kishte ai. E tash Jusufi i kthehet babait të tij. Edhe vëllezërit, të cilët i bon sherr, i bon keq, ja bon tona zezët Jusufit, ati jonë prezent, ketë tash trishtohen, çka do të thot ki? Ato e gjujtën bunar, ato gjitha, ato e shitën. Jonë bledhe, ki me vete e ka ushtrin. Një lëvizje të bon, u kri çështja. A nuk i tha ushtarve këtë tasin, e arit fut një te filan devja, e veprun ato. E tash mund që thote që këto 11 vetët burgosi, çka tha Jusufi? Vlezrit e ti gjithë po dridhen nga frika. Wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Or baba, atë kujtohet ëndra që e pash më herët, kur të thash se qështu e pash hanën, diellin edhe ijet po më përuleshin mu se ato gjithë ju përulen. Qad ja'alaha rabbi haqqan. Ja thash Allahu, Zoti im e boni realitet. Wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn. Dhe Allahu ka të regu mirësit madhe ndaj meje, se a i më nxjori mu nga. Kur tha nxjori vëllezër dhe thonë që, dhe ta përmende bunarin, pusin, por Allah më nxjori nga burgu, nuk e përmendi bunarin, nuk e përmendi atë pusin, se në gjuhën arabe, kur thot, kua ka të akhrajeni, e gjub, i thonë një pus i cili nuk ka uj, e birë, i thonë ati pusit i cili ka uj, por ati ku e gjujtë Jusufi nuk ish uj, e ati i thonë gjubë, një grop e thellë. Dhe Jusufi a.s. fare këto nuk e përmendi. Pse? Për arsye se ndoshta do t'i lëndon vëllezërit e tij. Ndoshta ato do të ngushtohen. Wa ja'a bikum min al-badwi, që e dita. Dhe ju sjolli juve prej atje shkretirës, prej vendit që ju qëndroni larg. Nuk tha juve ju pru uria këtu tek unë. A nuk erdhën vëllezërit e Jusufit për çështjen e urisë? Wa ja'a bikum min al-badwi. Tash është ajo më interesanta. Ba'dem an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. E tërë kjo thora baba, pasi që shejtani mbjelli armiqësi mes meje dhe vëllezërve. Çfarë armiqësi kishte Jusufi a.s. ndaj vëllezërve të tij? Asgjë hiç. Por mos me i lën vëllezërit e tij, se ato e kanë fajin, thotë, pasi që shejtani mbjelli armiqësi te zemra vëllezërve të mi ndaj meje, tha bashkë. Pasi që shejtani na përçau mu dhe vëllezërve të mi. A e shikoni vëllezër edukata, kjo është diçka shumë madhështore. Nuk mundet me fol pa e përmend krijesën më të mirë, më të dashur, më të dalluar të Allahut, edukatën e tij shembullore dhe briljante të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ai pam gjithë profetët secili ka fol, ka thonë diçka, por nga edukata nuk e ka shqiptu ato. Imagjinote Muhamedi a.s. dëshiron diçka nga thellësia e zemrës, për nuk e shqipton. Shpreson diçka të madhe, për nuk e kërkon. Anon ka diçka, për nuk e shprehen. Fal namaz 17 muaj në drejtim të Mesxhidul Aqsa, por me zemër don që Allahu xhelleshanu ta bën, që kur të fale namaz ai dhe muslimanët kthehen ka kiblja, kibljen e donte Qaben Muhamedi a.s. Por i vinte nga Allahu xhelleshanu një lloj turpi. Por ma tepër tregonte edukat, nuk është mirë unë me i thonë Allahu xhelleshanu,
E Allahu Gjelleshanu e dinte se çka dëshiron Muhamedi a.s. Ka anon zemra e tij dhe çka shpreson, i tha Allahu Gjelleshanu. E pejgamberi a.s. namaz vlezër më herët ka qenë e lejut. Dikush është falë edhe her pas here ka shiku ka qielli. E kur ka shiku ka qielli në atë moment, sikur se dëshiron që Allahu Gjelleshanu t'i kthene musliman të falen drejtim të Qabes. E Allahu e diti se çka kishin zemër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shiqoni çka i tha. Qad nara taqalluba wajhika fi as-sama. فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Allahu thot, ne i shikojmë, i shohim shumë mirë. Ata çka e kjeti mrenda, edhe kur shikon ka qielli. Dëshiron që Zoti it me të kthej ti dhe musliman të faleni, ka kiblja. E pra kthesh ftyrën tënde dhe të drejtohu ka kiblja, fale namazin dhe kudo që të jeni kthehuni nga kiblja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtu vëllezër tregoi një edukat të madhe, sa që fare nuk u shpreh hiç. Por Allahu Gjelleshanu e diti se çka dëshiron ai sallallahu alaihi wasallam edhe ja plotësoi dëshirën. Do ta rumbullaksoj vëllezër me diçka shumë që duhet me i kushtu kujdes të madhe. Edukat ndaj Allahu Gjelleshanu dhe ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a e dini dhe kush është? Kjo është mundet me thonë thelbi edukatës. Që muslimani të pajtohet me atë që Allahu Gjelleshanu e ka urdhruar, e ka vendosur dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të jetë dakord urdhrat e Allahut, sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ta prese me gjoks hapur dhe me tër razi dhe me tër knatësi t'i nënshtrohet urdhrave të Allahut dhe urdhrave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe as pak nuk e ka të lejuar asnjë musliman që me veprat e tij, me fjalët e tija, ta kundërshton urdhrin e Allahut, urdhrin e pejgamberit, rrugën e tij sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Allahu Gjelleshanu shiqoni çka ka zbritur në Kur'an, thot: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة nuk ka të drejt asni besimtar dhe asni besimtare. Nëse Allahu Gjelleshanu ka gjikuar me një vendim dhe i dërguar i ti, e ato pastaj ta lejnë atë vendimin dhe të marrin vendim tjetër, apo të thonë neve nuk na intereson këto, apo thotë mu nuk më intereson çka ka thonë Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se unë kam çka të më thep. More Allahu ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, vepro këtë çështje apo mos e vepro. Thotë unë jam maliki, nuk më intereson. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Që ato pasaj të kenë zgjedhje. Unë e refuzoj. Qof nga ignoranca, qof nga krijenatësia, një gjë e tillë më e voglja e depi sjellja etika e keqe e poshtur e ulur ndaj Allahut dhe ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E Allahu çka thot: ومن يعص الله ورسوله. E ai i cili e kundërshton urdhrin e Allahut dhe të dërguarit të tij, faqad dalla dalalan mubina, ai ka humbur një humbje të qartë. Prandaj një gjë e tillë vëllezër është prej edukatës ndaj Allahut dhe ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.